Në lidhjet të drejt për drejt nga Parisi, unë kam tani Yli Demneri, regjisor, aktor, profesor i teatrit në një nga shkollat më të mirat të teatrit francez, shpresoj shumë që ta asho në egzakt. Yli, përshëndetje. Përshëndetje. Uh, Farimderit që jemi në... Unë të shoh, këtë në... të të shoh. shoh. Unë të shoh dhe bile duhet të pranoj që të shoh mirë pra një, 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 një parizien me syze të veçanta që nga mbrapa kuptohet ka si zakonisht si kohët e fundit të shbërë norm atë bibliotek në famshme me libra që është këthyër në një... Take, I thash dhe personit që më kontaktoj para të i thash nga do që ta këthej unë kamerën në ka bëj95, është bibliotek në di ku ka më pak libra kështu që Së kam shtë bëjë se në të tjetër rështime shojë që i që punantë, ajo. Ti ke punuar për një dokumentar të shkelqyër për Kadaren, gjithashtu e, ke shkryuar tre libra të rëndësishëm, nga të cilët, o po, për të cilin, unë kam qenë një fan shumë i madhë, më kujtojët për në tiranën e fminis, e të rinis tonë. Shiko, ta kishte prerë ty mëndja që mbas 30 vjetësh, do të vinte një ditë që tiranasit e gjithmonëshëm të kishin ndjerë një nevoj të brëndshme për të kujtuar për të njëta gjëra për cila dikur ose ishin neglizhend, ose si u bëndë për shtypje, ose i stigmatizonin për keq, ose ju kishte ardhë në majtë të hundës. Si më të duket kjo kjo përplasje e gjithmonëshme? Po kjo ka të bëj me, me kujtimet si shte dhe titë fëmjërisë dhe të rinisë, në njëri u sa më shumë avancojnë në moshë, lidhet me këto kujtime dhe sepse janë kujtime që janë futur në trupin e çdo njeriu. Do të thonë i mbaj me vete deri në vdekje. Kështu që edhe ato objekte, rrugë, ndërtesa të Tiranës, vendlindjes time janë në trupin tim, janë në memorien time. E ke ndjekur ti ngjarjen, zhvillimet e ngjarjes në raport me dëshirën për prishjen e teatrit kombëtar? E, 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 e ke ndjekur edhe Djek. si ka qënë qasja jote? E kam ndjekur dhe me vjen njërë zakonisht keq. Dua jash, të të tregoj, në se... të ndërpres, dua të të tregoj një sekret personal. Ne kishim pa. vendosu që të bënim intervistën. Dhe gjoja e fundit që mund të bëju në përgjësi në televizion, është që të pres nga njeriu përgjigjen që unë mendoj që a i duhet japë. Por rrugës, kur ngisja makine që vja në studio, thash, unë dhe të bëj pyetjen ylli qëfar me ndonë ti për teatrin, dhe përfitur ose kura i thotë, po po, duhet prishet, është një ngordësirë ordinere e qelbur dhe e poshtër, wow. të prishet në dërtojnë një teatrin, dhe le të dërtojnë sa kula të duan. Dhe kjo dhe kështë që që të kështë e qënë në vangë dhe kështë në nëzër i dërvistën. Më vjen ke që po të shgënjen, <laughs> por teatri është tampull, tempull, është shenjtruar i teatrë, është shenjtruar nga zëri pjetër gjokës, na i frashën, kredi roshit, prokovmimës, e violeta manushit, është e intruar, janë këto zërë aktorë të mrekullushëm, që kanë lujtur veprat e Shakespeare-it, Moliere-it, Brehetit e tjerë, që e kanë shëjtruar ato mure. Ato mure kanë ruen një honën, zërin, emocionin, ruen dhe heshtjen. Që ke, ke, ke parasysh, kur kryojt emocionin në skenën e teatrit, se si heshtë sala, dhe është gjithë emocion ajo heshtje. Dhe këto mure, ka 75 vjetë që ruajnë gjitha këto gjëra. Ruajnë qeshjet, ruajnë zërat, ruajnë dhe kujtimet. Unë ajo që më të, që më shqetson, jo që më shqetson, po që nuk arrit ta kuptoj si ka mundësi që ka aktor që kanë kaluar jetën në këtë teatër dhe nuk ndihen fare. Si ka mundësi? Si ka mundësi ato që kanë shkuar për ditë në këtë tempull, që, që kanë lënë emocionet, që kanë marrë uh, duar përkitet më më të, më të forta, më të fuqishme. Si ka mundsi? Megjithatë, megjithatë nuk jam aq naiv sa mos ta kuptoj që nuk që ka diçka në lidhje me shtetin që ato nuk shkojnë atje. Ka diçka përveç anës politike, mund të jenë me partinë në pushtet, janë besnik, ashtu qofshin punë tyre gjithsej kush ka të drejtë të besojë që beson, por duhet të ketë dhe gjëra të tjera, duhet të ketë depresion e tjera, o i kanë fëmit për institucionet shtetërore. Dy dhër... personajet që praktikisht e kanë kryqëzat tani më, prishjen e teatrit janë Kryeministri Rama, që ka filluar të tentoj të aprishit teatrin që kur ishte minister i kulturës, dhe më pas, kërëtari bashkistiranës, i cili praktikisht, jo më larkë se sa këto orët e fundit, në televizion ka bërë, për irë të, të vërtetës, një kërcenim, a jo që nuk u morë fare me heshtjen, do kështë që luks, ose me brektin, ose me shilerin, ose me njerëzit që kanë dhënë jetën aty, e të tjerë që kanë marjet duke shkuar atje. Por, a ka bërë një sulm të mirë fillt, ka shi materialit në dërtimor, ose, le të themi, që e lëpësi lukut të përgjithshëm që për të përfakson në dërtesa në vetë vete. Do të duhet, do të duhet ta, si me dhe do të duhet ta, ta marrin qytetarët e tiranës që një e rëtë pak të në kanë votuar kërëtarën e bashkisë kura i bërë një deklarat për rëtë vërtetës, apo, apo ndodhë kjo dhe në Paris. Si me dhe kërëtarën e bashkisë Parisit, mund të prish një teater bashkë me kërëj ministrin francez, atë dorsejnë për shëmë, ta prishet, ndërtojnë atje, nuk e di, ca kullat mira, ndoshta dhe me i muze tjetër të veçantë. Êshtë e pa mundur, është e pa mundur, kjo është e pa mundur, është e pa mundur. Në vëndës i Franca është e pa mundur një e tilë, do kesh të gjithë artistët në rrugë, do të kesh, do të ketë një revolt dhe manifestime të përdiqme. Nuk, nuk kjo nuk ndodhë. Ka teatro 2.000 vjeqarë dhe nuk, nuk kanë kan do një arkitektur të kushtetis e qa. Teatro dhe datë të lje, ku ka qen drejtues Charles Dullin, një nga aktorët regjisorët më të mëdhenj francezë, nuk ka asgjë dëgjasajkonshme, dë dë madje Charles Dullin thotë më pëlqen teatrot e vjetër. më pëlqen teatrot e vjetër dhe duhet i duam ato. Dhe ky teatr, Charles Dullin e thot këtë në vitet 1930-të sa, dhe ky teatr është ashtu siç ka i qenë, sot e kësaj dite në sheshin që quhet që, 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 që ka marrën emrin e Charles Dullin. Kështu që është e pamundur një gjë e tillë. Ne Tiranën, ne nuk e kemi atë fatët privilegjë të kemi monumentu kulture shumë dhe të vjetë. Sepse historia e Shqipëriz dhe nuk e në historinë e Shqipërisë futën dhe historia e Tiranës, ka që të mershme. Nuk ka lënë luftrat, nuk ka lënë mundësi që të ruajnë monumentet. Pra, këto pak monumentet që kemi, këto dhe të dirumë si sytë si syte balit, jo për vetëm vlerën e tyre, të thash, a i thator është i shetë dëruar si një kishë, është i shëndruar nga këto zëra, nga këto emosione, nga kujtesa e të gjithë atyre spektatorve që shkonin në gjithë atje. është i shëndruar këtë atër. A i mbanë të gjitha këto dhe në ato lojët e vjetra, Madje, dhe bukurin dhe ka në ato lojët e vjetra, përveç kësaj, anës shëndruare, që është këtyrë në për mua është një tempull, ka dhe vlera arkitektonike, është një, një, një ndërtesë me vjetërsi, s'kemi në kula e fele, kjo që janë në kam, nuk kemi, këto kemi, këto t'i ruajnë. Kështë që të, është të krim, për mua është krim, për mua është krim. Dy gjëra shumë interesante për publikun, dëshërët të pysë në librin më kujtohet, vinë gradualisht no. për t'ju kujtuar njeriut gjërat të vogla për të cilin, unë un, un e di që kërëtari bashkis ka ardhi vogl në Tiran, por po t'ishtë vërtet Tiranas dhe demnerët janë tiranas. Por, demnerët dhe shumë të tjerë, brënda shpisë të tyre kanë përdorur zhargonin tiranës. Si me dhe fjela, po. tiranës nuk ka qenë përdorur në tiranë, sepse tirana kishte qytetar nga gjithë Shqipria, po thuaj që në qaset e kriimit vetë. Naturisht ka pasur autoktonët, tiranësit, di branët që u qua një gjitha shtë tiranës. Po, kërëtari bashkisë për shumë duket që nuk, nuk siel në kujtesë gjërat vogla. Fjala vjenë kur luanim me sandale e, jashtë palatit, që kishte gjithmonë dhe dhe gjama. Që të të rishë, unë un, un, nuk e kuptu, kam kuptuar kur pëse kishte e gjama. Gjama, <të> si punisht e gjami. Ose kur haje... Edhe goshtë. Edhe goshtë. Ose kur haje një qapë nga e, feta me vaj u liri, e shoku të ngushtë, që sa po kishtë dal nga shtëpia e vetë. Ose për shumë kur në ngelët e në 22 gradë të verës, në flutskat e, e sifti, ziftit. E Tani, e, për ty që je duke jetuar dhe jeton dhe je qytetar francez dhe pa dyshim a i vënd si që i ke dhën edhe të ka dhën. Uh, një piesë e mire njerëzve janë të ndjeshëm ka qytetari. Një piesë herojnë, herojnë të vërtet. Uh, e mbushën salën e teatrit, rinë atje, flejnë, emocionohen, ti i shef dhe ty të mbushin shpirtin, bolë që janë anti, si me dhe në e madhe, e këpëtonë? të duan mos prishe teatri, janë të bukur, në mendim. Dhe, dhe pa asë një interes. Asë një interes. Po, interes. po jo, shqetsimi është, i math është, në këtë jo. kujtim që i bëhet qytetarve tiranës ujli është pjesë, një pjesë e mirë e qytetarve tiranës. Janë të friksuar, të të requur, të shqetsuar, të pa Këtyre njerëzve, si i ledzon të këta, se unë ka të gati të që dhe them, qëfarë, pse? Uff, mund të thoja për të justifikuar që janë të lodhur. Mund të thoja. Po bën 30 sa vjet që ka vetëm të merre vetëm gjëra të Janë të lodhur. Me, është mendimi im. Pastaj është një pjesë ka interesat e veta, qoftë për të ndërtuar në ato shtëpia që kanë, qoftë në punësimet që janë lidhur me shtetin, Këto janë këto janë për mua, janë arsyet, janë arsyet që këta njërez nuk, nuk lëvizin. Po, ose me që teatri është akoma gjallë, presin që situatat të kisohet më keqë, edhe kjo është e modur, edhe kjo është e modur, por mos arëm dhe tjetërën, që tirana, tiransit, ose tiransit, ose dhe atoj vë që kanë linë këtu 50-60 vjetë në tiranë, janë një pakicë, me sanë, Me sa shoh fund, të paktën atë që shoh në kur vinë në Tiranë. Kështu që ato të tjerat kanë hallet mbi jetesës, kanë ardhur nga provinca, nuk kanë lidhje fare as me Tiranë, as me Rrugicat dhe kulmi i kulmeve, këto njerëz mendojnë se qyteti, siç është Tirana dhe gjithë qytetet e Shqipërisë janë qytete normale. Po ato nuk janë normale, ato janë xhungla, xhungla, xhungla. Rregullohen vetëm qendrat e qytetit sa për sy e faqe, dhe sa po kalon të qëndrat, gjithë qytetet, përveç korqës, korqës të djeri t'i kushkotrës, të gjithë qytetet, janë djungla betoni, t'i ke pa palatet se si bashkohet ato, që s'ka asapsira, që janë dritaret, e këti palati, gjithë me palatin të tëtërë. është të, të merë, në këto 30 vjetë, në këto 30 vjetë, është bërë krim, krim me qytetet të Shqipërisë, asnjë se ka bërë, as fashistët nuk i kanë bërë, as nazistët nuk i kanë bërë, as e verhoqa nuk i kanë bërë, këto që i kanë bërë në 30 vjetë në Shqipëri, është betoni. të betoni. Plerat grumbulloheshin në plashin e dursit, në brekë të detit, i kanë pa me sytemi, i kanë fotografuar. Në brekë të detit, as kjo së ndodhë në asë një vënd të botës, të grumbullohen plerat, vind të një kamion me 2-3 punonjës, që i brekë të detit këlluan i fmitë, dhe ato punojnësit hipnin bi plerat. Qto flasë? Thonë qëga, unë një... Vete më këtë të gjithë, vete më këtë të mendoshë. Si që është parlament, <laughs> është dhe shteti, është dhe shëqëria, është dhe Shqipria. Parlamenti është prej e të gjithë kësaj që themu dhe prut gjëra që mund kishën për të tapë. Shiko, nuk Kjo dua... Shprej, nuk, nuk mund të presësh, nuk mund të presësh gjithë tjetër në këtë situ... me, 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 me këto njërë. Nuk, nuk pritë. Dua të mbyllë, dua të mbyllë, bisetën tonë yldi me një gjë të bukur dhe të gëzushme. Uh, Unë të kam thënë ty që ti duhet i kërkosh ardian dhe biut, uh, njerëzve plasarit, uh, njerëzve të mënqur të këti vëndi, uh, do më dënë, ndoshta Elsa Demos, pse jo, sepse edhe ka njerëz që e duan shumë tiranën shpirtin e bukur të tiranës, i cili ka qënë, ose i ati, i ati shpirtri të sulmuar, të goditur, por që përpichet të mbizotroj, qoftë dhe në një gjëndje febrile tani, që ti të ripublikosh një edicion tjetër të më kujtohet. Dhe për të ambullur me një centimetr, le të themi këtë bisedën tonë televizive në tërmjetë të, të tiranës dhe Parisit, dua të ambullur me këtë përpytje të vogël. Po ti, më kujtohet, qëfar nga teatri komtarë? Qëfar kujton ti? I të <laughs> shkruj, më shkruaj, të më thua më i të vetëm një gjithë të vogër dhe të veçantë. Të vogër dhe veçantë është është të qëfaj që e një natë e vere, shikës piti si që pojtë, andrë një natë e vere, e, më kujtojët hyri aktorve, që për ne kujfutishin në oborin e theatri, që për ishte diçka jashtë da kanëshme, kur është ishte një vënd i shnit, tuk mund të hynim. I shqip një madë mirin. Edhe ato tjera që thash, ma to heshtjet dhe emocionet të kryur në skenë. Edhe rallat në mëgjes. Bahet e rallë, dhe ashtë ka të teatri. Bahet e rallë. Me zi për pres të të ledzoj një tjetër qasje të ndën. Yli dhe mnerit, falendurë me gjithë zemër që ishe lidhur me ne në program nga shtëpia. Shpresoj edhe Franca e Parisi që qlirohet nga, nga pandemijat, falenderoj me gjizemër. Ta shumë të le shikues. shumë. Ishte iftuar ju uh, në Ulli Demneri në lidhe të drejt për drejt me ne këtu në studio.